Fitoria zgjedhjeve lokale të 21 qershorit i paraprind fitores së 2017-s, teksa mandati i dytë duhet të konsolidoj më tej rilindjen e Shqipërisë. Kështu ka pohuar nga Gjirokastra ministri i ekonomisë Arben Ameta, i cili e shprehur i bindur për fitoren e Aleancës së Majtë në zgjedhjet lokale. Deklaratat kanë ardhur gjatë prononcimit për media në përfundim të takimit për ngritjen e shtabit të përbashkët PSL-SI për Bashkinë e Gjirokastrës, ku pritet të kandidojë prefekti aktual Zamira Rami, përfaqësuesi e LSI-së. Jemi të bindur që me këtë rakordim punësh, fitoria është e sigurt. Ne jemi të bindur që beteja e 2015-s i paraprim betejës të 2017-s. Shqipëria ka rilindur dhe që kjo rilindje të konsolidohet, Bashkia e Gjirokastrës do duhet të fitohet dhe do të fitohet me siguri nga Aleanca dhe sigurisht që mandati dytë do të konsolidojmë më tej rilindjen e Shqipërisë, qoftë rilindjen ekonomike, qoftë rilindjen shpirtërore. Ndërkohë, deputeti tjetër socialist Anastas Angjeli pohoi se në këto zgjedhje nuk bëhet fjalë për kandidat të njërës apo tjetrës parti, por kandidat të koalicionit të Majtë.